Kur përmendet Vesa Ajdini, të gjithë kujtojnë një vajzë e cila që në moshë shumë të vogël u paraqit në skena shqiptare si këngëtare, ku më pas edhe vazhdoi shkollimin në degën e muzikës. Vesa vjen nga një familje muzikantësh, por gjithmonë i ka pëlqyer edhe uniforma ushtarake, si dhe misionit që ka ushtria në shoqëri. Askujt nuk ja mori mendja se një vajzë elegante si Vesa do të vazhdonte në armatë. Të kryer studimet në armatën ushtarake është një sfidë në vete. Vesa arriti të kryer me sukses, si dhe më një herë pas studimeve u punësua si gradiste e armatës. Kur bëhet fjalë për armatën, zakonisht paramendojmë djenë në detyrë, por Vesa na e dëshmoi të kundërtën. Në shumë ushtri në botë tashmë ka generale femra. Madje ushtria britanike ka komandanten e parë të anijes ushtarake. Gjithashtu, këto ditë një amerikanu e mërua komandante e forcave speciale të ushtrisë.